Shëndetje të dashur nxënës. Në lëndën e gjuhës sot do të punojmë temën sinonimet. Do të mësojmë që janë sinonimet. Të dallojmë sinonimet të fjalëve të ndryshme emër, mbiemër dhe folje. Të shkruajmë fjali me sinonime të ndryshme. Le të kujtojmë në fillim antonimet. Thamë që antonimet janë fjalë me kuptim të kundërt. Ato janë emra, mbiemra dhe folje. Po sinonimet, që janë sinonimet? Sinonimet janë fjalë që kanë kuptim të njëjtë ose të afërt. Edhe sinonimet mund të jenë emra, mbiemra ose folje. Për shembull, emra: vajza, çika, çupa, goca. Folje: shkoj, iki, largohen. Mbiemra: i nxehta, i ngrohta. Le të analizojmë në fillim tekstin. Në park. Pash djem dhe vajza e të moshuar. Të vjetrit shoqëronin çunat e gocat që luanin. Ata po zbaviten shumë. Fjalët djem, çuna, vajzat, gocat janë sinonime emra. Të moshuarit, të vjetrit janë sinonime mbiemra. Kurse luanin, zbaviten janë sinonime folje. Kalojmë tek rubrika e tekstit. Sinonimet. Lexojmë tekstin. Në mbrëmje unë shoh qiellin. Atje shikoj yjet. Vështroj edhe hënën. Sa i bukur është qielli natën. Foljet vëzhgoj, shikoj, vështroj kanë kuptim të njëjtë. Pra, ka disa folje që kanë kuptim të njëjtë ose të afërt. Këto quhen sinonime. Kalojmë tek rubrika ushtrohemi. Lidh fjalët me kuptim të njëjtë ose të afërt. Aty kemi emra të renditur në dy shtylla. Lexo emrat me vëmendje dhe lidh me sinonimin e tij. Për shembull, çudiberës, magjistar. Te foljet: shtegtoj, udhëtoj. Kemi dhe mbiemra: i çuditur, i habitur. Pasi të keni lidhur këto, detyrë me shkrim do të shkruani në fletore. Nga dy sinonime, emra, mbiemra dhe folje, do të ndërtoni fjali me to. Punë të mbarë.